Vitin ardhshëm pritet që në Republikën e Maqedonisë të mbahen zgjedhjet për president të vendit. Nëse deri para formimit të koalicionit të ri qeveritar gjegjësisht para ardhjes në pushtet të kryeministrit Zaev, një president konsensual e kërkonte vetëm Bashkimi Demokratik për Integrim. Tani më kësaj ide i është bashkuar edhe Partia e kryeministrit Zoran Zaev, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë. Pas zgjerimit të shumicës parlamentare edhe me dy parti tjera shqiptare, PDSH-n e Mendu Thaçit dhe Lëvizjen Besa të Afrim Gashit në opinion u liferuan lajme duke u thirrur në burime partiake se kryeministri Zaev për pranimin e Gashit dhe Thaçit në koalicionin qeveritar ka pasur vetëm se një kusht, që ato të mbështesin kandidatin konsensual të shumicës parlamentare për president të shtetit. Por nga kush do të jetë ai, i BDI-s apo i LSD-mas? Marrëveshja për koalicionim me PDSH dhe Besën e Gashit sigurisht se ka si pikë edhe për krahjen për një kandidat konsensual për president. Ky pazar është më së i qartë, pasi që për këtë çështje parimisht veç më ka marrëveshje edhe me BDI-n. Secili do të jetë profili i kandidatit, do të jetë më shumë një figurë jo politike, një personalitet unik që akseptohet nga të gjitha komunitetet, sidomos maqedonasit dhe shqiptarët, thot për Zhurnal Naser Pajaziti, gazetar dhe opinionist. Që tani shohim spine, shprehet më tej ai se edhe lansim të kësaj natyre për të matur opinionin, siç ishte rasti pyetjes së dieshme që ju bë Teuta Arifit në këtë temë. Ndërsa gjatë periudhës së ardhshme do të shohim edhe emra të tjerë, por vlerësoj se kësaj radhe do të jetë një kandidat maqedonas për president, duke pasur parasysh se njëra nga tre postet kyçe në shtet tashmë u hiqet nga shqiptarët, nënvizon Pajaziti.